Të nderuar oficerë e nënoficerë, xhandarë e ushtarë, njerëz të këqij i bojnë kohët e këqija. Pra, po jetojmë kohë të liga. Kralevina jonë ka shumë armiq që nuk ja dojnë të mirën. Ata janë njerëz që punojnë ditë e natë për të keqen tonë e të keqen e kralit tonë. Qysh e keni pa ju, janë do bandit që përdorin metoda prej ma të ndryshme për me i sulmu ushtarët tonë, xhandarët tonë, civilët tonë e besa edhe stanicat tona. E pra, durimit tonë i ka ardhë fundi. Ka ardhë koha me ngrit nderin tonë serb. Ka ardhë koha me i zbardh fytyrat tona edhe të krajlit tonë. Pra, sot nga kjo orë, nga kjo ditë e nga ky vend, nis aksioni për shfarosjen e gjithë atyre që kanë guxim me e kthy pushkën ushtarëve e xhandarëve tonë. A jeni gati? Gati! Komandir, me kënd kena me luftu? Me armikun, Niko, me armikun. Bile prej teje sot pres shumë. Idemo momci, po mos na mbog.